me anë, me në vizitu, me marë pjesë në aksionin me njërë. Për herë kemi njërë, vullnet mirë, vullnetarë, që kanë qefë me marë pjesë me njërë në për aksionin. Ashtë mirë, kur të keni pushim, të ndani një ditë me e kushtu në vëjtarët. Edhe nëse ju me ndimu, me aftën fushin të ne me ardhe dhe me ambusht të njërë, me gjithë, apo me bajt një pako, me ushim, apo me ledhatu një jetim, apo me i busqesh. Unë e kam thonë që ne nuk jarrisim ymërin atyre që ndimojnë. Se cila kërjes që Allahi e ka kriju, riskun e ka garantu. Na e para, elhamdulillah, ky islam, na ka mësua dhe për një akhlak, për një edukat që duhet të kemë, kër jemi nga të nevojtarit. Pasha Zotën ma shumë shlirohen, kër ti a e mundësi që ajtë shkarkurët, që ajtë të nëzërat në lefin, nuk e shkollaj me kajtë baba. Babalar jemi vetë. Në nëzër lotin, burri shumë zërësht me qëtë. E ja e mundësi me më shkarku, me nëzërat në lefin e të mërzinë. Edhe e jep me kuptu se ki vlazën halon, ka njerës mirë halon, që të rrinë, afë. Shëqata për mirë se i jetimët e Balkanit. Është temelu në vitin 2009, në vjetorë. Qëllimi kryesor i hapjes kësaj shëqate ka qenë me pas një kuzhin humanitarë. Një irmek i marën këtur nga përëndinë. Edhe alhamdulillah, kuzhina ka hi për vitin e 7, 6 vjetë pljota, u shehen 309 veta, kur krizës ka pas. Kur? Jetimat e Balkanit, si çdo fillim, që është i shtirë, edhe na këna hejë, edhe na e në ardzu, besa dhe i në vra, po më nalë si në vërë. Duke hecë, vitet duke ushtu aktivitetë. Fillojmë me pako ushqimore përveç kuzhinës. Kuzhina në Prizren, kërkesa nga gjitha anët. Qysh me ardhë prej Suhareke, prej Prishtine, prej qytetit tjetër me marë ushqimin, atëherë një paka ushqimore me ja dërgu neve në Shqipëri. Është aksion i përditshëm, çdo ditë, me paka ushqimore. Pakë mujore për jetime. Kërë është aktivitetit tret i shëqatës më mirë se jetime të Balkanit. Para se me dalë në Evropi, më kam 87.000 jetim që marë nga 33 grupë. Mas jem këthy, është tre fishurë. Në 14 shkurët, bohën 2 vjetë, kur na keni hapë aktivitetin e 4, blerja e banesën, apo ndërtimi shtëpijeve për familje që s'kanë strehë. 14 shkurë, 2 vjetë, 70 familje. 70 familje e mbo me shpi, me strehë. Çdo gjumë gëzohet një familje. Në kuzhinën humanitare në Prizren, përveqë ata që ushqehen të na, ju sigurohet vesh bahë, ju sigurohen trut për dimën,
edhe ata që kanë nevoj për ilaqe, ju sigurohen edhe ilaqe. Pako ushqimore, nga këto familje, pra çdo kërkes që jenë të shumë ta ka këtu, pra neshëm, mesin tuj që jenë kona dhe dinë kurë të tuj, telefonat jenë dy që s'nalëm 24 ore dhe në 3 natës dhe në 4 natë, mëngjesit, pra në natë. Që ata që bojnë kërkes të jetimat i Balkanit, një pako ushqimore kam i shku, vlefta sa e shpeste përsa, pak, apo s'pak në mëjë. Edhe pse ka, edhe prej atyune që nuk kanë në mëjë, po jenë raste, shumë të rrata, po një pako ushqimore kam i shku, e nga aty pastaj bohët selektim një familje. Ka familje që strejt ka, por që ka nevoj për që atë pakon gjdo mund, edhe hinë listën e familjeve që marën pako mujore. Gjdo mund ju shkohet me një pako. Ka familje që delë prej listës me njëherë. Pra, nuk e ka situatën për me nejtë gati, me gjera ushqimore. Ka familje që hinë listën e strehimit. Nuk ka strehim. E kjo lista për strehim, atëherë hinë proces verifikimi. Jo çdo kush, qka ne shohim se është të merë, meriton me ndërtu një shtëpi apo me jabli një banës. Kemi pas raste që për një me, kër jemi shku, jemi limerit nga ta qka këne pa, po kër ka hinë proces verifikimit, ka dalë se shpinë e ka në fshatë do banës në qytetë. Edhe këtu e në trabla, po na mundohemi njerë maksimum për me konë sinqerë para Zotit, për shpirtin të unë, dhe amanetin e bamirëzve me qutit që ata që me të vërtet e meritojnë më shpirtin. Hinë nëse i plëcohet krejt kushtet, edhe kalën procesi i verifikimit, atëherë që e familje del listën tjetër dhe registrohet që ka nevoj për strahim e pre të remin për me arë, me adho lojmin e gëzushë. Nuk ka ven nuk kosu, nuk ka komun, që nuk i kemi njerës të tonë, që në profesor njerëve, jenë vëlletarë, por që e kanë besimin e jetima Balkanit për shdësën. Edhe në Macedoninë, edhe në Shqipëri, edhe në Malzi, i kena përfasusit të. Jetimat e Balkanit kanë blerë banes për jetima në Berat të Shqipëris, kanë ndërtu shtëpi në Tivar të Malit Zi, kanë blerë banes në Tetu, kanë blerë dy banesa në Shkup, kanë ndërtu shpi në Shkup, e mos klasin për komunat e Kosovës që asë një komun nuk ka që me thonë që të sëmërë. E krejt kjo, krejt fondi, të hyrat, të jetimat e Balkanit janë nga shqiptare, nuk pranojnë fondet mirë. Afërsisht është një shifër ju e vogël, nëse ishte një llogari, 70 shpija edhe banesa, një mesatare si kur 25.000 euro një, a na kemë banes 70.000 euro, që e familje që ke po vidje në mërëm, është blej banesa nga një person 70.000 euro. Pastaj kuzhina pa ndalë, pa këtë ushqimore pa ndalë, unë kam thonë janë 2.000.000 euro vetëm të ndërtimë. Gjysa e nga mërëna Kosovës. Mërëna për mërëna Kosovës. Alhamdulillah, bizneset më këllaja në Kosovë kanë hinë valën e bërësës. Ka politikanë, ka artistë, aktorë, ka biznesmenë, që janë hinë edhe gjdo ditë që po vjenë, po zgjarohet. Për po vinë njerës të rinë. Ne kemë qëtash kërkesa dhe nga deputetet që ata me ndërmuarë.
diçka me hinë valë të banesis, këna pasë mëndim nga parlamenti Kosovës, për këna vle një banesë në qytetin e Mitrovicës, 20 mjerë ka dhe parlamenti, 58 mjerë ka nda kuvendit komunal i për i zërenit për kushinën në për i zërenë, kanë hinë valë, gjithë ka pakjem, pa politikë, për nuk i përkasë mas një partijë politike, ma me në tjetër jemi me këtë partijë, edhe du t'jemi me një ose ajë cili nuk e falendron në rrubin, nuk e falendron asë zotin. Mirë njohës, kër është e të hyrat e të jetimat e Balkanit që thashë gjithë shqiptarë, për vetë se është një fond i hujtë. Ata e në fori në Gjerman. Fori në Gjerman, që unë i falenderoj shumë, që 5 vite që janë me neve, ndihmojnë kuzhinën në Prizren, edhe marrin pjesë bashkë me neve në aksione shumë herë me pak kuzhinën. Ka qenë një rast shumë i prekshëm me ta, kur për fund vetë, ju vinë dhurata nga familjarët e tyre ushtarëve të Kforit Gjerman, edhe ata i sjellin të jetimat e Balkanit dhurata që ju kishin sjellë familjarët e tyre, edhe ju ndajnë fëmijëve dhe atyre që marrin pushimin të në. Shumë solidarë. Pra kjo paka shumë me një aspekt aktiviteti i shoqatës bëmirës e jetimat e Balkanit. Me një aspekt tjetër, a e dini që përshëm Zotën hiqë kolaj nuk e kemi? Hiqë. E para, përgjësi shumë madhë. Shumë. Unë e më kujtohet një histori, e kishë dhonë dikush një dietarit, një amanet, me e dhonë filon. Edhe një dinar i hekrit padashje i bjen me një tub me zalë. Shpurë dhe shpurë dhe shpurë së në gjamë. Kërrejt tubë në lërgoj pikë me e këmëjt dhe isa gjithë qatë dinarën për me qëmë më letë nga. Me gjishtë. I tutëm Zotit se jemë njerëz, nuk jemë lafqë. Shalë Allah i në falë për shdo nga bëmë që e mëjnë për dinjë. Nuk e kem kollaj, sepse